dorëzonin helikopterin, çfarë ndodhi mes aviacionit grek dhe atij turk në Egje. Mediat greke kanë zbuluar detaje nga incidenti që përpak dëshqoi vendet në luftë sipas tyre. Mësohet se incidenti ditës së premte, ku dy avion të Turqisë u futën në hapësirën ajrore greke, ishte më i rëndë sipas këtyre të fundit, sesa një shkelje territoriale. Mediat greke raportojnë se dy avionë turqë u sulën një helikopteri Super Puma të Greqisë, duke kaluar 30 metra në afërsi të tij. Kjo destabilizoi helikopterin dhe rrezikoi seriozisht jetën e pilotit. Nëse një helikopter gjendet në pozicion pas avionit, ai rrezikohet shumë pasi mund të rrëzohet prej ndryshimit të menjëhershëm të densisë së ajrit. Turqit e din këtë dhe e bën me qëllim, kanë raportuar mediat greke. Të premten dy avion turq hyn në hapësirën ajrore të Greqisë mbi ishullin Farmakonisi. Ky është incidenti radhës mes dy vendeve që janë në raporte të tensionuara për shkak të ishujve në Egjë.